Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Eliona dhe Klodi më të dashuruar se kur, konfirmojnë romancën. Dyshja e njohur e bigut në Kosovë, Eliona dhe Klodi kanë rikthyer sërish vëmendjen e publikut dhe rrjeteve sociale pas një video të publikuar së fundmi që ka ngjallur diskutime të shumta në rrjet. Mbrëmjen e dieshme ata kanë ndarë në TikTok një video ku shfaqen shumë pranë njëri tjetrit, teksa në sfond dëgjoi kënga e njohur e Ledri Pulës, A jena mirë. Ky moment u interpretua nga ndjekësit si një sinjal i qartë se mes tyre mund të ketë diçka më shumë se miqësi, duke rikthyer spekullimet për një lidhje të mundshme romantike. Prej javësh në rrjetet sociale ata kanë qarkulluar zëra se ish-banorët kanë nisur një romancë jashtë shtëpisë së famshme. Thashethemet u shtuan pas lajmit për ndarjen e Klodit nga e dashura e tij italiane, si dhe pas pushimeve të përbashkëta të dyshes në Turqi, ku ata janë parë në shoqërinë e miqve të afërt. Më tej, pamjet e tyre së bashku në Tiranë kanë shtuar edhe më shumë kurreshtjen e publikut. Historia e tyre nisi të marrë vëmendje që gjatë qëndrimit në shtëpinë në Kosovë. Eliona ka shprehur hapur pëlqimin për Klodin, ndërsa ky i fundit ka qenë më i rezervuar gjatë spektaklit, duke pranuar ndjenjën vetëm pas daljes. Megjithatë, pavarësisht videove dhe aludimeve të shumta, një konfirmim zyrtar nga të dy mungon ende. E ftuar në një emision së fundmi, Eliona u shpreh se raporti mes tyre mbetet shumë i mirë, duke theksuar: "Kalojmë mirë bashkë dhe e kemi ruajtur raportin që kemi krijuar në Big."